Valla bëllë kesh pune këti djallit. Da me na mejto të njeri pa fëmi. A ka dalë be gru mos u gutë se ka vakt, tri janë hala. Nga djalli jam. Duhet të më martu edhe njëherë. Ju më dalë me të shumë sit. Më sit? Po. Ty be ku ta merë vesh, që jetullohi e ka djallin e martu në zërë, që ka me pranua. Qka nëse nuk është faji tonë? Munët me konë faji dhe të ti, pse na nuk e na fëmi. Si shpejt ma ke bon për hajë. E po, punë të mira, ka jë shpejt kryen. Po, po të me ti thonë edhe dy fjallë. Fala jetë. Djali jetullohët është i martu. E konë feju qiken, a i djali ish i martu. Qish? Tru. Baba jetë qishto ka vendos. Valla mojnon baba jam pas ka vendos, më ma shkatru i jetën. E ty për hajt kohë të reja edhe njëherë. Hajde hajrë paqë.